Të dashur maturantë, siç ju premtuam, më një herë pas provimit të biologjisë, u angazhuam maksimalisht me mësuesit dhe ekspertët më të mirë për të vlerësuar testin dhe për të marrë të gjitha masat e nevojshme që secili prej jush të ketë një vlerësim të drejtë sipas nivelit të arritjeve. Ju konfirmoj që testi nuk ka asnjë gabim shkencor dhe pyetjet janë hartuar sipas niveleve të vështirësisë për të diferencuar se cilën notë e për të mos penalizuar asë nëzënsit e shkëllqyër, por për të vlerësuar të gjithë si pas punës e meritës. Nisur nga shqecime tuaja, kemi punuar dit e natë me mësuesit vlerësues për të garantuar shpalljen e rezultateve, me cilësit lartë dhe në një kohë sa më të shpejtë. Jam shumë e knaqur që shumë prej jush kanë shkëllqyër, madje edhe për te i pritshmërive, duke vërtetuar që testi ka qenë një matës i mirë i përgatitjes së gjithsecilit. Tashmë rezultatet janë të publikuara në faqen zyrtare të Qendrës së Shërbimeve Arsimore dhe secili prej jush mund të gjejë vlerësimin e testit të tij. Sot gjatë ditës do të publikoj edhe disa teste të maturantëve që janë përgjigjur sakt dhe kanë marrë pikët maksimale. Ju uroj të gjithëve shumë suksese në vazhdimin e rrugtimit tuaj drejt dijes.